Piesa një avantajit cilin e humbet dhe tri dëshirat cilat neve nuk kishim. Po, nuk mi fitojnë verdiktin e japin ata se ati nuk ka kartonada. Faleminderit, faleminderit Eurosik, faleminderit Ubaba, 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 kurse këto kartë vizitat mbajni për na jeve. Po ti e ke 5000, mos e ke 500. 500 mijë lekë. Po e ke 5000. E ke 5000. 5000 monedha apo do i bësh abetare? Jo, kam 2 vjet, kam 2 vjet u brenda. Ku e diti vlerën e asaj, moj? Po çfarë bëni kam? Po koto zien se janë pa aft. Inshallah ka si grek të qies, din ç'a bëjnë. Jan, po më shumë se ju bëm. 70 me 12 sa kishit bërë ju. Ja, 70 me 12 është turbi zotit. Edhe ato 12 trej futën në fund, 9 cop keni bërë. Karavina, ti bësh cop keni bërë, ato trej ai pret në fund, 9 cop keni bërë. Po ne kemi bërë. Edhe se si u që meritoni bodi masi, si keni prerë mirë 3 cop. Keni bërë zero. Keni një orë për 3 cop. Po keni bërë zero. Bodi masi meritoni, është e sigurt. Është e sigurt që nuk janë njësoj. 3 cop keni bërë. Edhe sa shembulli një abetare. Lapsat. Lapsat. Bravo. Faleminderit u babak. Vendimin e me vllau. Faleminderit. Po ciao, vllai mall, po shifi që s'kan bë kartmonella, po kan bë kuq karavi. Ne se s'kishim dizajn abetare, realisht. Ishte e cekur ato, nishin kartmonella, ishin e cekur gjithçka. Po ti je se grupin aty do mbasë gjithmonë shtatë. Ja, ja. Do mbasë, do mbasë. Do mbasë. Do mbasë. Po të bëj pranoni asumje. Ti pranoni asumje, ne se merë ato. Nishin kartmonella. Ja, ti e hila njërë. Ti e grofa. A ti e zarf ka vlaj ma të numërosh kartmoneda. Kartmoneda e në to? Hamur, kartmoneda e në to? Ta që në mboj neve. Si? Ti se respektor atë konzorin, se respektor. Unë se respektor. A ti e zarf ti, ti lideri i famëzëm, me numëru kartmoneda. A di që është kartmoneda, ma ignoram. Ignoram. Idiot. Ega idiot, gomor. E, mëre. Ega idiot. Shikoni pas. Më trego kë mu. A kishe me numru kartmonedat? Po ti koke debil. A ki, a qa e mun? Debil. Qa e mun? Debil koke. Debil unë? Po debil. A di që debil e smundi për qikë. A di që e smundi, o idiot. Ti e debil. O gomar, o idiot. O idiot. Je i mar. O budala. O budni budala e gjysëmi. Ti e një budala e gjysëmi. Ka që je? Ti koke debil, babo. Debil muti. Ti koke debil. Igre. Ti përveç që je një adolescent i vonuar. Një njeri jo serios. Mashtru, se Pusho! Dhe gjitha shto ti koke debil. Ti koke debil. Pusho! Kjo është gjua që duhet qollur me ty. Kjo është mënyra që duhet qasur me ty. Pusho! Me të përfitura. Ik mëre, ik mëre, kalama mëre. Ik mëre, pusho! Njaq mëre. Pusho, o budala, o budala. Ti se respektan atë sponsorin, se respektan ti. Ti se respektan atë sponsorin. A sponsorin se respektan ti. Pusho! Më spolën që se respektojnë publikën. Pusho! Ti respektojnë asë sponsor. Ti e që sharak do të me kesh me ti. Ti e budaladë. Ti e budaladë. Ti e budaladë. Ti s'kupton që a lexon. A kupton Shqipën? A kupton Shqipën? Ti? A kupton Shqipën? Duhesh? A kupton Shqipën? Ti duhesh seriozisht më marrë. A kupton Shqipën? Lideri thot numron kartë monedha. Ti duhesh nuk numron kartat e vizitit. Sepse ti e Ilan Njoz. Ja, ja, ja. A mos bështy kur flet. Mos bështy kur. Dhe nuk e pranon humbjen. Gëzohesh gjithmonë para kohe. Pse u ngute? Se s'dëgjon kur flet. Se s'dëgjon. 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 Se Po ti e këtë në shumdje. Në Shqip të është e lideri numron kartë monedha. Ti s'numrove kartë monedha. Ti s'numrove kartë monedha. Dhe humb gjdo loj. Dhe kjo është e vërteta. Si që ke humb rukëtimin brenda kësoj shpije. Puq, puq, meritoq.
Kërkoj falje pensionistave. I katje. Kërkoj falje pensionistave. Kërkoj falje pensionistave. Publikut që të voton sovranin. Kërkoj falje pensionistave. I mor. Milopaçi meriton. Se kjo gjua si don ti me fol me ty. Kjo është gjua e cila mbien kesh që duhet sillur si ti. Mjetni.